Vazhdimisht në Facebookun tënd. Na tregu pak për veten fillimisht edhe për publikun në Shqipëri që nuk t'nje. Me çfarë merresh pra, cili është profesioni? Unë jam gazetar me profesion ndryshe, kam punuar në radio dhe një kohë gjatë po ashtu në një organizatë gjermane që bereshin kryesisht me jetën multietnike të rinjeve në Kosovë. Momentalisht thuaj se 99% të punës timi ja kushtoj fotografisë së botës e egrë pas shërimit të faunës kryesisht, duke ditur se kishte mungesë të informacioneve në Kosovë në përgjithësi për pjesëtar të orit të faunës, pra të shpezve dhe shtazve të egra, dhe bëj video dhe foto në Kosovë, në Shqipëri, tash edhe jashtë kufive, gjithsesin duhet të pasqyrojmë atje ku kemi mundësi të prezentojmë vlerat tona si fotograf, si shqiptar, ku do që na jepet mundësia ti themi botës që kemi njerëz të cilët dokumentojnë faunën me aparatet e tyre në cilësinë më të mirë të mundshme. A janë një këshëri, sepse profesionit si gazetar, ti e gazetar, por në cilin specialitet, pra në cilin fush, i gazetari politikës, i sociales, i kulturës, me qëpar merësh kërësisht? Unë bëj, e kam dokumentarin tim që merëm me pasqyrimin e specieve të cilat jetojnë në Kosovë kryesisht me botën shtazë. Pra je në linjën tënde, pra edhe ky pasion për të fotografuar dhe për të xhiruar, për këto video dhe foto interesante, pra vjen sepse ti je, si thua, i kësaj fushë nëpërmjet punës tënde dhe si gazetar apo jo? Po, dhe është një ekskluzivitet se është thuajse mundësia e vetme në gjithë shqiptarinë që ka një 15 minutësh javor që është në Radio Televizion e Kosovës që i dedikohet vetëm se botës e egër, apo thonë të gjitha xhirimet 100% që ishin aty janë xhirime të mia, pra një shqiptari që bën xhirime në tokat shqiptare, në trojet shqiptare, sepse ky dokumentar i dedikohet edhe Shqipërisë dhe Kosovës, por kam aty pjesë të cilat i xhiroj edhe në Shqipëri dhe në Kosovë. Dhe në fakt kështu e bën prezantimin që ti e ja ku shikojmë këtu një gjë shumë të rrallë, ti po thua vetëm pak ditë më parë këtu. Po shikojmë një drenush të ndjekur nga i vogli i saj. Po. Po, këto janë xhirime të realizuar në Kosovë, po gjithmonë bëjmë sekret lokacionin për arsye të qytetis ilegale të cilin problem për fat të keq që kemi edhe ne në Kosovë, po dhe në Shqipëri. Nuk dua të them ne dhe ju, sepse ne jemi një, unë jam në shtetas i Republikës së Shqipërisë dhe prandaj njëti problem në ndjekë gjithmonë bashkë. Dhe ky problemi i gjuetis ilegale, pra është tuaj se njëjtë, ndonë se tikun pak më pak, tikun më shumë, por të njëtin probleme kemi me gjuetin ilegale, mbi të gjitha kemi probleme dhe tjera që janë shumë serioze me ekosistemet në përgjithësi, mbeturinat në lument, në liçenet tona të cilët duhet të marrë shumë seriozisht shtetet përkatëse me këto dukuri negative. Ne përmundohemi ti trajtojmë edhe si fotograf botës e egër, pra kemi rasti kur marim iniciativa dhe pastrojmë ato vendet cilat i shohim që ka nevojë për ndërkimin ton. Pra nuk është puna se vetëm se bëjmë fotografimin apo xhirimin e ornitofaunës, por aty ku paraqitet nevoja dhe fizikisht shkojmë të largojmë veturina, ne do e bëjmë, sepse në fund fundit është interes i yni që ky vend duket sa më mirë. Po shikojmë ndërkohë një ujk që ti ke kapur i fshehur, ujku siç është në ferr. Atje, por është pranë një fush me misër. Tu se arrit dalloj që ka misër pranë, që do të thotë që është pranë njerëzve, pranë bujqërve, edhe është një ujk i cili do të qëndrojë pak i fshehur atje dhe një moment pasaj do të zgjedh të ikë. Para sa kohë ke xhiruar këtë sekuencë? Po kjo sekuencë ishte e vitit që shkoi, pra ky ishte një ujk që do të thotë shihet që ka një ngjyrë kështu nga e zeza. Po, ujku i zi, po, i prallave, fiks. Ishte një ekskluzivitet, tu e se në të kona që... Dhe kjo video, që po shohim tani... Kjo ishte jashtë zakonshme, Arjan. Kjo ishte shumë e bukur, pra ti ke vendosur kamerën tënde në një shteg aty, dhe po shikon se cilat janë kafshët... Kaloj Ariu, i pari. Ka që po kaloj njërin bas tjetër. Kaloj Ariu... Tani, Rëqebulli. Kalon dhe Rëqebulli. Po, dhe gjithë disa kafshët e egra të cilat janë të rezikuara për zhdukje, edhe në për fatkesh. Një prej tyre është Rëqebulli që përmendëm më herët që
është prej atyre kafshëve të cilat shkala rrezikshmërisë në maksimumin e mundshëm, pra të për zhdukje, dhe kjo merë kohë për të këthyrë, si tem, në habitatin e tyre rreshëbullin, sepse është thuaj se një problem shumë serios për fatë që dhe gjahtarët e logarisin, nëse e vrasin e logarisin si trofet tyre, që nuk do duhet pas njëherë, por me ne do mundojme me këto video të bëjmë vetësimin e popullatës në përgjësi që mos t'i quajnë as njëherë, sepse janë duhet t'i kemi parasysh që nëse për në do një arsye apo tjetërën zhdukën, atëherë është shumë problem që të këthejnë si kësirisë sëri. Pra në diska për të mbrojtur. Atëherë, Arjan, se shikoj që e ke fort për zemër pra edhe problematikën e kësaj. Pyetja e parë që dua të bëjësh kjo. A kemi ne, pra edhe sigurisht që përgjigja në fakt pyetja është retorike, po pra le ta shprehim për publikun që qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri, pra në këto male pyje shqiptare, ka se çfarë të ruash, ka se për çfarë të punosh, ka specie të egra, ka natyrë e cila ja vlen të investosh dhe ta ruash, apo jo? Po, për momentin po, nëse merremi shumë seriozisht që ti ndalojmë këtë gjuhëti ilegale, për mos të kalohet tutje, dhe më thonë në shkallët më ekstremet mundshme për shkatrimin e këtyre pasurive, atëherë jemi në situatë më të mirë. Ndonë se jo shumë të pëlqyrë në maksimumin e mundshme, por në duhet pak punë bashkë me shoqatat e gjahtarve, bashkë me shtetin që të koordinohemi dhe t'i arsyetojmë atë sa ne kemi një huri, sepse janë disa fushat të cilat nuk prekim, sepse në fund ne jemi gazetarë, dhe në dykun mund nga pojmë me lojët e kështu me ratë, por me këto video që po bëjmë, me fotografi që po bëjmë, ne mendojmë se po dërgojmë një mesaj të jetë shumë pozitiv të kë qytetarë tonë në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, kute që janë në trojët tona, që po janë vlera tonë dhe duhet t'i ruajmë, sepse nuk mund të paramendohet do të një jetë të dilet në pyjët tona dhe mos të ketë fare nga këto gjalezet, atëherë do ishte një kataklizm, do ishte një deri egër. Jo, ky shtegu Arjan që ti ke vënë kamerën aty dhe që po shikojmë që njërë kalon deri, njërë kalon ujku, njërë nuse lala, ku diun se çfarë, po e komentoni me Blendin tjetër, na u duk pak si te bloku këtu në Tiranë ku kalojnë të gjithë fytyra të pamë, po. Ja dhe Ketri, edhe Ketri, pra. Po mirë, ky ka qenë pozicion shumë strategjik, kam përshtypjen, ëh? Çfarë ka patur veçantë ky shteg dhe ku ndodhet apo s'mund ta thuash se ku? Ky është vetëm se një nga ato shtegu, un kam kamerat e mia, pra sepse kam shumë kamera të vendosur, jo vetëm se unë, po unë cilët bëjmë po të njëjtën punë, mos të harrojmë se zhanri i fotografisë wildlife apo të botës egër është nga ato zhanre që është më i vështirë në botë për të realizuar, për arsye se nuk ketë bësh me njerëzun, po ketë bësh me kafshët, nuk kuptojnë gjuhën tona, pra duhet ne duhet marrë informacionin nga ornitologët mbi lokacionin e tyre, mbi atë se deri ku guxojmë të shkojmë pra afër tyre, mos t'i shqetësojmë asesi në folënizime, pra gjitha këto informacione duhet të jenë pjesë e përditshmërisë tonë, sidomos për ata që bëjnë këtë punë, thuajse që do të sigurojnë që unë vetëm këtë punë bëjmë momentalisht, qirimin e botës egër, fotografimin dhe pasqyrimin e këtyre deri tek ekranet tuaja nëpërmjet rrjeteve sociale, televizionit, kudo që më jepet mundësia. Edhe ne ishim shumë të dëshiruar të ta japim edhe këtë mundësi për ta ndarë me publikun shqiptar sot këtë pjesë të punës tënde. Ti po thoshe që rregullisht pra dokumentari shfaqet 15 minuta çdo javë në RTK, ku fokusi janë, po themi, kafshët dhe shpendët e egra në pyjet e malet rrotull. Pyetja që kam për ty tani është kjo, si reagojnë njerëzit, sepse videot janë befasuse, janë të bukura shumë, të rinjt, ata që i shikojnë, pra, me erdhi atë çfarë e quajmë një reflektim mbrapsht nga publiku, pra, po funksionon kjo punë, unë e di që ti do mbjellësh dashuri për kafshët këtu, për t'i ruajtur. Tani vllai i nderuar, duhet të them realisht që ndihem tet komod kur shoh se njerëz interesohen sidomos për llojet e specieve dhe mësojnë edhe ata. Domethënë dikun ku ne sepse nga përditshmëria jon nga postimet tona natyrisht edhe gaboj, jemi njerëz të punëpunit, është kënaqësi kur shes se kanë reaguar dhe të përmirësojnë. Do të ke këtu një gabim të kësaj specie. Qartë.
sepse zakonisht gabimet ndodhin te subspeciet, për shembull te disa lloje skifterave apo kudiun, domthonë ndodhin edhe këto që mund njeriu të gabon. Kjo të jep një knasi si them që ata edhe njerëz kanë filluar të njohin si specie edhe të çdo ditë thuajse çdo ditë minimumi 10 mesazhe me privat që më tregojnë për lokacionet që kanë pa shpes dhe shtaz të egra në lokacionet ndryshme cilet apo shohin fole apo shohin do një kafshë të lënduar e kështu me radhë. Më japin informacione, pra dhe kjo është një, si tem, një kooperim, një bashkëpunim të shkëlqyer ndërmjet neve fotografëve të botës së egër dhe njerëzve tanë të shkëlqyer, të cilët bashkëpunojnë. Pra është një vetësim shumë më ndryshe, nuk është situata e njëjtë sikur para 20 viteve që njerëzit kishin fare minimumin e mundshëm për botën e egër. Pra në një situatë krejt tjetër. Sepse dikur të gjitha ato informacione, pak të informacione që i kishte Kosova mbi botën e egër, mbi llojin, mbi specet i kishte bartur Serbia atje dhe neve nuk na kanë lënë kujse fare në arhiv mbi ato specet që kemi pasuritë tona, por tash është një situatë krejt tjetër në bashkëpunim me Ministrinë e Mjedisit dhe Ambientit. Në këtë rast kemi vendosur këtë vit për herë të parë në Trojë Shqiptare kemi unazuar lelekun e zi, të cilin fole kemi lokalizuar pra për herë të parë dhe ishte një ekskluzivitet në gjithë shqiptarin, pra gjetja e folesë lelekut zi. Pra ky bashkëpunim i yni me shtetin, me ministrin, bën që në të ardhmen të kemi shumë lehtë pasqyrimin e këtyre pasurive tona deri në vendet më ndryshme të Afrikës, atje ku shtektojnë, sepse në fundit në momentin që shohin ato unaza, atëherë dihet se ku janë unazuar në Kosovë. Pra ishte një bashkëpunim i yni me një institut gjerman po ashtu. Pra këta tre aktër të gjithë bashkë, pra ja rritëm qëllimit të bëm unazimin. Në vitin tjetër do bëm dhe për hetë parë vendosin e GPS-eve në disa nga specet. Për t'i gjërmuar, po. Arjan, dhe një pytet fundit, cili ka qenë momenti më i lodhshëm, ai më i mundimshëm, sepse e dim shumë mirë. Edhe të rish para një vajze të bukur dhe fotografosh, nuk është dashje lehtë se do të thotë jo më merr këtej, më merr andej. Ke parasysh si do të tilla raste? Po imagjino me një kafsh që duhet të rish gjithkohës për të kapur atë momentin e dur, për mos bërë zhurmë, për mos e larguar. Kur je lodhur më shumë? Ose cila nga këto kafsh të ka lodhur më shumë që pam pak a shumë? Këtë vit, në prill, në këtë vit, unë kam bërë gjirimin e një shqiponje që ka qenë për herë të parë e sjellur deri te ekranet tona në historinë e Kosovës, pra sepse nuk ka ekzistuar parë në të dhëna shtetërore, bëhet fjalë për shqiponjen Osprey, emri shkencori të cilës është Pandion Haliaetus, të cilën e xhirova në liçenin e Livoçit, këtu afër neve dikun 28 kilometra. Dhe gjirimin e tillë keni mundur ta shihni për herë të parë jo vetëm se në Kosovë, por në Ballkan. Dhe kjo më kushtoi mua dikun një javë çdo ditë thuajse pritje në. Ke pritur shqiponjën që skalonte, ëh? Dhe ishte shumë e mundimshme, ishte ftoft, prilli mbajti shumë ftoft, ishte muaj Ramazanit, por ishte plusa qëllueshëm. Ishte të mërshme vërtet, por vullneti për të cilur diçka të re, sepse është knasi e papërshkruar kur një fotograf do të thotë sjell një specie të re që nuk ka qenë evidentuar në dhëna kulturore. Është atë e dim vetëm se ne, pra natyrisht edhe ju, për arsye se këtij gëzimi i gëzohemi të gjithë, sepse është e arritur. Është dokumentim, pra, është një dokumentim i cili blen shumë. Shumë faleminderit Arjan, shpresojmë që të shihemi së shpejti bashkë sërish, të shikojmë edhe më shumë video e foto prej teje, mund ta gjeni në Facebook Arjan Mavriqin zonë zotrim për të njohur edhe më mirë, më bukur me specet, momente shumë të bukura. Ato me kafshët edhe jo vetëm kafshët, sepse pashë edhe ato perëndimet e bukura që ti kishe sjell dhe i ken në faqen tënde janë vërtet shumë breslënse dhe vërtet komplimente për punën që bën. Ja ku po e shohim, po se e kisha merak të për të realist. Na tregu ku je këtu Arjan? Këtu është në Nart. Në Nart, po. Në Vlorë. Është një perëndim fantastik. Komplimente vërtet, ja, e mbyllëm ashtu siç duhet.
Mirë, dalim nga Real Mabriqi në Prishtin, kolegun ton gazetar atje merë të kanë, zonja Zotrin, dhe shkojmë më tutje, faleminderit shumë, ditë të mbarë. Faleminderit Arjan. Faleminderit për mundësim. Mirë, eci më të tani, shkojmë tek fotot e ditës dhe më pas rikthehemi me bisedën tonë politike, po afrohet gjithmonë dhe më shumë data 11-18 dhjetor, ku në kanë ngjarje brenda opozitës me Edvin Kulluri, një komentojmë pikërisht këtë.